Policia e Tiranës ka arrestuar një 22 vjeçar pasi u kap në flagrancë me armë pa leje. Në prangat e policisë ka përfunduar Ergi Bahiti, i cili u ndaluan nga komisariati numër 6 pasi brenda automjetit të tij kishte fshehur poshtë sediljes një pistolet. Agjentët kishin informacion që hiriu po lëvizte i armatosur, ndaj dhe ushtruan kontroll në makinën e tij, mjet që gjithashtu është sekuestruar. Ndërkohë, arma e zjarrit është dërguar në laboratorin e policisë për të parë nëse është përdorur apo jo në krime që kanë ndodhur gjatë kohëve të fundit.